Stojan Qo Angelov, lideri organizatës digniteti që mbledh veteranët Macedonas të konfliktit të vitit 2001, kërkon nga presidenti i Macedonis Gjorgje Ivanov të amnistoj kryetarin e partisë bashkuar për Macedonin Lube Boshkovskin. A i përkujtoj edhe ministre në punëve të brëndshme, se janë edhe 10 familje të mbrojtësve Macedonas të cilët akoma nuk janë kompensuar nga shteti i Macedonisë. E përkujtoj ministrën e Ministrisë e Punëve të Brëndshme, Gordana Jankulovska, se për fat të keq janë edhe 10 familje të branitelave të cilat nuk janë kompensuar, me gjithsej 500.000 euro qeveria mund të zgjith këtë problem. Nuk është e drejt që të gjithë të kompensohen, ndërsa 10 familje të mos kenë marë as një qindarkë, u shpre Angelovë.